Qendra e vaksinimit në Ferizaj, sipas udhëzimeve të Ministrisë së Shëndetësisë, ka njoftuar se fëmijët që do regjistrohen për klasën e parë obligohen që më parë të vaksinohen e pastaj të paraqiten në shkollë. Vaksinimi para regjistrimit në shkollë po bëhet për shkak të situatës aktuale epidemiologjike në rajon dhe botë. Pas shfaqjes së sëmundjes së fruthit dhe disa sëmundjeve të tjera, vaksin parandaluese ka treguar shefja vaksinimit në ÇKMF. Në bazë të rekomandimeve nga Ministria e Shëndetësisë dhe po ashtu nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, jemi të obliguar që të zbatojmë çarporën informative me numër 02 thyë për vitin 2024, i cili e parashë qëllimin e informimi i prindërve dhe obligimi i vaksinimit të fëmijëve sipas kalendarit të rregullt të vaksinimit para regjistrimit në klasën e parë dhe lëshimi i vërtetimit si dëshmi për regjistrim. Duke u bazuar në situatën aktuale epidemiologjike në rajon dhe botë me shfaqjen e sëmundjeve, vaksin parandaluese si dhe me rritjen e lëvizjes së lirë të qytetarëve para pushimeve verore, është rekomanduar që të realizohet ky vaksinim i këtyre pikërisht këtyre grup moshave që do të jenë si gjet në vit në klasën e parë duke filluar nga viti shkollor vitin shtator. Prindrit duhet të kenë me vete kartelen e vaksinimit dhe ekstraktin e lindjes të fëmijës. Gjithashtu, prindi apo kujdesari duhet të jetë i pranishëm kur të vaksinohet fëmija dhe të nënshkruaj vërtetimin i cili duhet për regjistrim në shkollë. Paraprakisht ne jemi furnizuar mjaftueshëm me dozat e vaksinave të cilat janë të parapara që të vaksinohen nxënësit e kësaj grup moshe. Mandej në bazë të strategjisë të realizimit si plan, kemi bërë edhe njoftimin në të gjitha shkollat fillore në qytet dhe në fshatra që i takojnë rajonit tonë në Ferizaj dhe jemi në bazë të atij njoftimit të cilin e kemi dërguar në përdrejtorët e shkollave përkatëse, janë të caktuar edhe ditët e caktuara së cila shkollë e cila do të vjenë për qendrat më të afërta të vaksinimit. Vlen të theksohet se prindërit apo kujdestarit ligjor duhet të kenë me vete kartelen e vaksinimit të fëmijët, apo nxënësit të tyre që do të regjistrohet si vjet në klasën e parë, dhe duhet të jetë prezent kur të bëhet vaksinimi i fëmijët të tyre, por në të njëjtën kohë duhet të nënshkruaj edhe në vërtetimin i cili do të lëshohet si dëshmi për regjistrimin në shkollë. Pra, në të gjitha qendrat në komunën tonë në Ferizaj janë gjithsej 9 qendra të realizimit të vaksinimit të fëmijëve dhe secila shkollë e ka të përcaktuar qendrën e vaksinimit se ku do të shkon të vaksinohet fëmiu i tyre me këtë vaksin. Regjistrimi i fëmijëve ka nisur më 15 maj dhe zgjat deri në fillim të vitit shkollor në shtator, ndërkaq vaksinimi fillon nga data 23 e këtij muaji dhe mund të bëhet në secilën qendër të vaksinimit më të afërt për fëmijët në orar të rregullt çdo ditë pune nga e hëna në të premte.